Ky emision mundësohet nga Organizata PPC, Sporting Kosova, RC Cola dhe Red Rain, American Grills and Outdoor dhe Sarajeva Steakhouse. Kjo është unë, po na gjejnë në një tjetër vend, në një vend shumë e bukur, me një personazh tjetër. Dua ta them pa tjetër që ka kohë që jemi në kontakt, ka muaj që jemi në kontakt që ne realizuam misionin, përveç ishte e pamundur, për arsye nga më të ndryshmet. Por, po më duket që sot ja dalëm, por qysh ja kemi dalë, kom na tregu mas miri vetë personazhi. Shumë gjatë skenë, shumë e vogël hyri botës së muzikës, me shumë gjarje, me shumë histori, por mbi gjitha një grua e fort dhe me shumë dashuri. Adelina Thaçi, po na pret. Kujtesa, hajde kënej. Veç dush me kalu për mes asaj... Po, jo mësu. Hiq më stanin. Tash dyrt moderne, kisha me thonë. Kjo është... Po, kjo adin ma... Dyrt ma të fundit, të teknologjisë të fundit, po, që kanë arme... Po, se gjithë mund të hi drejsh të bile bënë edhe një farë skoki, kështu. Adelina, vjen ti për mirë që ma në fund... U takum edhe për realizojmë këtë emision. Po, e vërtet, po, ka një herë gjanat e mira... Kërkojnë ma shumë, po, dhe ma shumë kohë dhe ma shumë svit, kështu që... Mishë të ke një ardhë, këtu në katunin e... Katunin tem, për ndryshe vendindja e gjyshit tem të ndjerë. Këtu kryesisht babi ka kalu kohën edhe na gjithë familja. Është një vend që me të vërtet e shfrytëzojmë kur mbledhemi bashkëresht me familje, bojmë qështot të jo... Po mrej na i barbecue, që ka pëdion. Po kryesisht këtu relaksohemi bashkë me familjen. T'lumë të ata dhe po besoj që të nanë Kosovë shumica kanë katune, le të shfrytëzojnë maksimalisht. Mbushesh me energji, Adelina, sa herë vjen këtu, se është një farë, punë e kejtë energjia kejtë, që veç e kejtë stresi punës, veç largohë në momenti kërë gjeni farë qëtësie, kërë vjen natyri. Po, është e vërtet, se katunet në përgjësi lagjet këtu, ku janë edhe shpijat, janë ma largë qytetit, ma largë rrugës, edhe këtu përveç që mund është me një citrimat e zëgjve, ajrin, na katë hecim me këto hapa tona me një këtë zhurmën e barit.
E qyteti dihet, aty ku jetojmë, veprojmë, punojmë, trafiku, stresi, puna, e gjithmonë kur dojna me u shkput prej asaj, prej ati stresi, vim këtu edhe relaksohem. Edhe na kena vendosët me u shkput, kështu që e kemi bo krejt vendin gati, Adelia na ka prit si mas miri, po ndodhen disa... Që do t'i tregojmë? Po, kini mi po edhe... video në fund të emisionit, edhe na tregojnë Adelia se që shkut. Që ma mirë që shtut, po. Se gjithmonë t'u e qelë derën si zoj, t'u dojtë, t'ka pak po. Mi kalu gardet. Edhe na i kena kalu ma... gëzja. Po pra, po pra. Hajtë t'i tregojnë a veç arsien, që ka ndodhi me qelësat edhe të një pulin. E vërtet, unë në fakt bisedova me vlaun se qelësat e do më thonë, vendit këtu i mban vlau. Edhe i thash që po kam qef me realizu, do më thonë, emisionin këtu në katunin ton. Edhe po ka ndodhë një farë keqë kuptimin e qelësat e kiri të vlau tem që e ka marë nusja vlaut dhe ka pas pun. Kanë qenë edhe qelësat e oborit këtu. Edhe më ndi kur i mora në telefon, do më thonë, veç ajo kishtë shumë një qytet tjetër të Kosovës edhe për mës me u anullu krejt kjo emision, gjitha një alternative, pyta a që mës ka në i derë të hapën dikun prej oborit ti, edhe më tha që jënë disa vrima që qështë të qështë i kalu më dhe na. Edhe me rëndësi e bënëm të mundshme. Se thash, dy qështë kjo emision, kujtesa, do me thonë, kamp me kujtesën, nuk o interesant të i qelë dyrt, ashtu pak mundim, pak të aman stili katunit. Që që besoj që edhe kena më knaqë dhe me shumë kafo. Mirë. Hajde, Adelia, përshkojnë. Pa tjetër. Faleminderit partnerët tonë, ata që janë pjesë e këtij rrugtimi, pjesë e pandashme e emisionit Në Kamp me Kujtesën, si çdo herë nisi me organizatën PPSE, e cila më të vërtet i ka dhënë jeshi edhe në gjyrë këtij emisioni, kësaj tryeze që veç i kemi disa nga produktet, është ajvar shtëpije nga Amës dhe nga Vicianum kemi gjalp të farave të susamit. Është tira parë që unë e kom dëgju për këtë loj të gjalpës. Adelina, te, a ke dëgju ma herë diçka të ngjashme, apo a i konsumon i këto produkte? Nështë ajo të kësaj firmës, por që po, i konsumaj, këto, do më thonë, i konsumaj prej ndoshta vajzën e dytë kërë e kam lindë, po. Kërë e më taku me një nutriciste, do më thonë, kjo nështë ka para 9 vite, edhe më patë preferu që se susami ka një farë lloj kalciumi, do më thonë, edhe që shumë e mirë, zakonisht ose me noj risk buke, ose më pëlqen mu jashtë zakonisht shumë. Edhe kjo, edhe humusit e për në ekstrem pëlqen. Kështu që PPSE-ja në ka sjellë këto produkte që veç i kemi në tryez, duke më bështet bizneset kosovare, që tashme vetë se ponien për kualitetin edhe rëndësin që kanë ato produkte, për ndryshë është dorat për ty, mund është me marë. Vicianum, taman, produkt bimor 100% natyral. Po, edhe natural, vendor, po. Super. Duke vazhdu tutje me Sporting Kosova, unë e thëmë gjdo hermotën të pare, të vetmit edhe matë mire, tash mu ka bo dhe ves e tinde në famshme me marë ku do që shkoj me vete se s'po i dihet, një organizim, një tripitil, camping ose hiking, bile me pas tinde në me vete, gjashtu qantën që është fullë mbushnë me këtë gjëra që na duhet, edhe kjo kapela që po mrejnë mas mirë në botë nga Sporting Kosova. Kështu në kapel për mu nuk mujtë me marë me veti, jo. Qëto më zunë, në gërë veç për ta fund të emisionit me ta vazhdu. Problemi? Jo, problemi është që unë i kom qasë shumë flokë të trasha, që unë e vuj me i vnu kapelat, sepse asë një kapel nuk mi zënë gjithë të flokë, e pra ndaj e bona këtë shaka, se do me thonë, unë i blej kapela dhe i lonë shpejtë të sami pa. A dhe në qka, një kërkes publike së për të në Kosovës për jabaj, me e maru një kapel me masat e kokës e Adelinës, po, edhe një apru dërra. Po, kokën nuk o që e kom të madhe, po flokët shumë. E vetë një, dhe me thonë, po e themi po. Kapel, është ndeti ku shkojmë kapelat, për shkak se flokët janë matë lakta dhe, për ndryshe, une me gjithë të flokët nuk ka shansë kapelat me mizonë. Shë që, pak shaka. Okej, jo, besoj që së ti nuk o me marë seriosisht këtë pjesë. Duke vazhdu tutje me American Grills and Outdoor janë të parët në Kosovë që sjellin produkte cilësore të teknologjisë së fundit nga Amerika direkt në Kosovë, pra ata mirakli që janë të oboreve, të kopshteve, të organizimeve të tila asë dhe munden me i gjetë fare let të American Grills and Outdoors, edhe janë ata të cilët e kanë dhënë më të vërtet hieshi kësaj tryeze, e kanë
kompletu këtë rrjez, është arsikola edhe Red Rain, pije energjike, jo alkolike, që me vite më rral, veç e kanë dëshmu vete në këtë, në këtë drejtim, kështu që është një pije që ja vlen me pas çdo herë me vete, jo vetëm ditën, po edhe natën ose kur do, kështu që Adeline pe marr, unë po hapi këto për ty. Okej, faleminderit shumë. Nga arsikola edhe unë po freskona me një Red Rain. Edhe të parët, por jo ma pak të rëndësishmit, është Sarajeva Steakhouse, unë e thamë gjithë e rëmatën lider në produktet e mishit, po zgjerohet pëthuaj se gjithandej Kosovës, rubrike në grillit, kemi pas mundësi me përgatit bashkë me Adelinën. A je hitë që mirë në punë të shtëpisë, në kuzhinë për gjithësin do shta? Po, natyresht, tash na jemi edhe nana, do me thonë pavarësisht kjo puna kuzhinës, dikush e pëlqen ma shumë, dikush e pëlqen ma pak, po më përgjithësi nanat, sado a kanë apo s'kan talent, janë në një farë mënyrë të detyrum ose imsojnë gjatë viteve, po më më pëlqen kuzhina, i di dhe gjana, do me thonë, tu fillu prej gjanave tradicionale që ato kom qef mi bu në shpe. Kena me folë tek pjesa e... Këto modernet janë ma shumë artë në vete, janë pak edhe në shtave ma atleta më përgadit, është vetëm qashtja e kombinimeve të shijeve e tjerë. Tradicionale dojnë pak ma shumë mund, por që nuk kom qef mi he këto tradicionale prej sofrës, në asni moment. Sepse na jemi rritë edhe me to, edhe pavarësisht që unë nuk jam fort person i mishit edhe i brumnave, po nga njerë i preferoj. Adelina, ke bo intervjist ma heret në këtë vend, apo hera parë? Jo, është hera parë. Okej, te për mirë. Edhe, qështë për ndjesht, në do shtalë, qëfar disponimi, jo vetëm këto momente, pësarë që vjen më të vërtet në këtë vend, edhe pak nostalgjisë. Para se me të përgjithë, që për ju kërkoj publikut faljet që jam me syza, përshka këtë djelit, nuk po mëjë shumë me, se më diqka më duke si jo respekt, po me gjithate besoj që na kuptojnë. Këtu sa e rëtë vi, për para kur kom marë, natyresht gjithë më një më gëzu, jë më relaxu. Natyresht këtu më kujtën edhe babin, është pak edhe një farë nostalgjie, një farë ndjenje mërzije, kështut, po gjithë më nëna me shëndru në pozitive, se sërë kemi arë shumë, kemi qeshe, kemi lujte, kemi hangër bashke, kemi bo hajgare të ndryshme dhe mënona me këthy në atë pjesë, se natyresht jeta vazhdan, po gjithmonë me kujtimet bukra. Është vend shumë i bukur, vend që ja vlen shpesh me vizitu, sa herët na vjen rasti, duhet edhe vim këtu, shtu që s'ka bresin ka tonë. Me vërtet, po. Në mesin e pemve, e barit e hapsirës. Fatmirësisht kemi hapsirë shumë të madhe, kemi gati dyrin fund atje, edhe pjesa e arave, kështu që... Po që shë kemi Adelinën këtë periudhë, so është angazhu me Adelina, so po gjenë kondë është ta për vete? Natyresht, njëri me vite, shkon të e njoftë ma mirë vetën, të i pa prioritetet cilat janë, shkon edhe pak të i eliminu do gjana, jo si kur... Mujë me thonë në kohën e studimeve ose ma studimeve, për shkak se ti shkon të mësu me jetën, të e ditë qka është prioritetet, qka jo, ku dush me dhonë energjin maksimale, ku jo, për shkak se përveç punës, angazhimeve, kemi natyrisht të familjen, edhe gjithë mund të ashtë gjejko dhe për vetën. Për vetën, për familjen, sepse të ke fundit aty është ajstrofulli jonë, ku ne krejtë stresin edhe krejtë ato, si me thonë, ngarkesat i hekim për mes prezencës një një tjetërit. Ankesat e fmive cilat janë? E fmive, ndoshta, mas shumë të që... Ankesat, muj me thonë, me qenë kështu shumë e sinqertë, me vajzat e mija, nuk është që janë fmive me kërkesat në daja. Për deri sa për mu të regojnë edhe e di që unë kom pasë shumë kërkesa, si fmi, po vajtëve vetëme edhe kom pasë ma shumë kërkesa. Lazroj ka shpis. Kështu që me vajzat e mija, do me thënë, nuk është që kanë shumë kërkesa. Me Lisa e dyta, kërkesa të ndaj e ka libra, ti dashuran shumë, i pëlqen shumë. Edhe me dalë, me lujtë në bërë, me shoqe e tjerë, nuk është që ka kërkesa. Dëmë thënë, nësë nuk ka kërkesa, përshamë nëse dalim në shopping, që dëmë thënë,
Pra po thëm, po nisna prej vetës. Kur kom qenë ma vogl, e kom pëlqy shumë, edhe tash e pëlqen atyresh, po ndrojnë do gjana me vite, ku unë do me thonë, fare së më ka interesu, për shembul, veç e dosh pa tjetër, me bliat lodër, ose atë veshë, ose... Je fiksu mas gjëra me gjëra. Kom qenë që ashtu si fmi, adin, kështu që nuk është që e kom një marrëdhënie jashtëzakonisht mirë, mundona me fol, domethënë si edhe si me shoqe, përveç si nën që jam, që kemi ato bisedat e që duhet pak mi ndjek edhe do rregulla e do. Po mundona maksimalisht me qenë afër tyne dhe me dhon maksimumin për ato. Adelina, a je tip që i lën punë kështu sot për nesër, hajt apo jo. Je goxha strikte? Jo, nuk kam qef milion punë sa për nesër në asnjë moment. Sonë i lodë më thonë në minutat fundit krejt. Jo, qëre, s'ka njerit që nuk i ndodhë nëj rast i tilë. Po jo konstant. Po jo konstant. Jo konstant. Jo, unë vetë prej natyres, e kom trashëguar dhe prej prindve, po. Sidomos prej babit. Po te dy dyqysh kanë qenë shumë planifikum, tëna gjanat jenë organizu në kohë, në mënyrë që mësë me pasë mas në jatë stresin. A për që në ndodhë, gjithë ndë njerë, ajo është mas e normale. E qëka të aprish qefin, do shta kështu që veç bosh nërvazë dhe veç dëshprosh, dhe qëka që veç së mund dëshqme. Dhe shta kështë qenë mirë me pyjtë burin tem. hajde të rëgonë atë. Kemi... Për shkak se nuk e di, në fakt ajo mu më kushton shumë me po themi me nerva ose me energji. Pse? Jem shumë e disciplinume edhe shumë kom qef gjanat me qenë vi. Jeta nuk është ashtu. Nuk është që e pëlqej këtë sente onë, se prapë po thëmë shumë po merë energji, po për shembol si në shpe, si ku do kam qef shumë gjanat me qenë vi, me qenë regull, për shembol nëj herë nështë ajo në pak e ashpër dhe të fmit, ose të burin kuptimin pozitiv fjallu, ose e ashpër në kuptimin me fjallorë, ose ku ta dion, ndodhë dhe ajo në herë me ngritë zanin të fmit, po gjithmonë me fjallorin e duhun. Se jemi edhe njerëz, jemi edhe nana dhe kemi angazhime të tepërta, po në për shembull ose kam qef pas çdo aktiviteti ose më mirë me thon pas çdo loje ose detyra që i bëjmë për shembull dhomë, kam qef me qenë dhoma në rregull ose a e krytëm drekën ose në përshpik, thjesht kam qef shpia me qenë në regull. Nuk më shumë e nëjtë atë pa i kryu vetës, edhe situata, edhe me gjithë diçka. Jo, puni gjithë vetës sa dush, do me thonë, nështë ta është e metë, po për shambull shumë gjana mëj mi pa që shtu, kam qef pak si në vi. Ose pak si ma që shtu. Detajiste, do më qenë ke detajiste kështu. Nuk e që mëj këtë sen të vetja, besoni. Okay. As nuk e të regoj si një plus, ose sepse jënë dë gjana ma më rëndësi, po këto e kom vetë për natyrës, dhe me thonë. Tjetër, për shambull, kur se cilit njeri i ndodhë për shambull me u vënu, si kur mu sot për shambull që më ka ndodhë për shkak të qelësave shumë seneve tjera, po jëmë shumë e sakt në orare, edhe jëmë bëm pak nërvaz, ose për shembull që e përmendet ti konstant që vonosh, po për shembull kur si ose shkojmë në një udhëtim ose kudo qoftë, kam qef më herë mi përgatit gjanat. Hiç hiç baram një 40 minuta gjysë ore unë veç me kon gati. E kam fjalën me pasat hapësirën. A den me pi vetë. 10 minuta të fundit që atë më janis mira tu senet ka dal dale. Po unë a di çfarë mendoj. Unë mendoj që në momentin kur edhe ti ke më bë familjare, po më gjatë. Sepse është normale kur më e re, nuk është që ki obligime të shumta, nuk ki gajle të tjera, edhe ndodh edhe kjo. Se kur të bësh familjare, ke punë, ke përgjegjësi, atëre qysh një natë përpara ti tana gjanat i bën gati edhe masanej nesër më veç je kështu pa stres. Kur jemi në natyrë, që shikim ndoshta raportet, ose dhe ma herë ndoshta si fëmi, ke dalë shumë në natyrë konstant me lujt, me shoqni, ke realizu kampingje, organizime tila, ke marrë pjesë, ose hiking, a keni farë lidhje me natyrën? Me thonë drejtën kujtesë, po më thonë në vitet, për shambull, moshën time, nuk është që në organizu shumë kampingjet, po, përshkak se dhe ka qenë situatë tjetër, vetëmja, unë kom dalë shumë e lujtë, në barë dhe në lagje, në gradi që pejton aty ku kom jetu, të në lojnat e mundshme, tu fillu prej mes dy zjarmas, kula,
lastik. Oh, lastik, lastik, do më thonë që o konjoja e jam e ma e preferume matematika. Nuk e di tash jo, se di sa e luni. Masnej, nuk e di, lloj-lloj loja, sa që këtë prind kur vishim për shkak të tona shtëpive, se na nuk dishim u kthy te shtëpia. Pra aktivitetet tona me më konë gjithmonë jashtë me top, me lastik, me lojnë atë përshme. Mandej ka qenë katuni, ku kemi arna me familjarë, për shambull, këto, me gjyshen, babin, arën, me agjalarë, jemi në letë këto. Edhe kemi kalu ku, për shambull, një vikend, ose këta dion. Eventualisht, në qëfëse edhe në i vend tjetër, për shambull, ku kemi vizitu me prind, se atëherë nuk është si tash që po dhe e organizojnë, planifikane, po. Në kampinget e këto gjanat, ose për shembull me shkollën. Hajde ne kujtim me shkollën, për shembull, me shoqërinë. Më kujtohet kur kemi dalë në shëtitje. Ekskursione. Apo veç kështu. Shëtitjet e vogla, kanë qenë për shembull, në pas me në gratë të shpetën shkolla, fajkonica tash, po. Para ka qenë atë Marovici. Para në mendot është sa lartë më do të mu, me ardhë, ku është tash ndërtesa e Bankosit, ish Bankosit, që është tash kjo fast food i njoftë, s'pjatur me ndjenë. Aty te biblioteka, pasaj biblioteka, UP-ja, ka qenë një farë hapsire që shtu me gjelbrim, mërshëm qeve, edhe bleshim gjana, ka qenë një drugstore, që ametë po, më po, po. Të bërramizë, se palatë i rinisë, në kese, edhe me ditë me para i bleshim, edhe i shtrishëm aty qedet, ka një libër, me mësusën, edhe, o zotë, qëfar të nësie, të me thonë, ato kiksa, kur i hajsha aty, po të shënë matë shishëm, se sa në shpe. Edhe në atë kohë, po ashtu, nuk jënë organizu ekskursionet, ka qënë situata jo e mirë, prandaj edhe s'jënë organizu, vetëm të kanë qenë qëto shëtitjet e vogla, përveç na me prendë, për shumë, mandej pushimet verore, etjere, etjere, që pushimet verore të nam familje kanë qenë shumë, shumë, kështu, prioritet. Se të në kemi dashtë detin edhe e dojmë edhe... Ama Kosovartë edhe në kritë e kemi si obligim e konsiderojmë, obligim jo, është me kalu nuk, pushimet verore. Jo, nuk, jo, në... nuk mendoj që du të me marë njëri si obligim, por që njëri... A ki kry pushimet, pytje po, në shtatë të dikush ka tinglu ashtu, po, po. Edhe pse në atë kohë nuk është që krejt kam pas mësi me shku, se prej situatave, jo prej... Po na kemi pas shtu shumë menzis kemi prit, se e dojmë detin kështu familjarisht, edhe nuk e dija ka ndodhë një vjetë që s'kom shku prej, që e majnë men vetën, dhe me thonë. I kemi kalu pushimet edhe vazhdojmë i kalu, shala kemi shnet, edhe kështot. Kështë e Nadilin, edhe si fmi e tjil, duke shumë nga natyra kështu me të pa njëri për njëri të par, duke shumë e qetë, ma jo, vash, je gogja e gjallë. Jo, nuk jam shumë e qetë. Po. A më reflekton, në ekran reflekton shumë një natyrë e butë. Natyrë e gjallë. Po. Po. Sot e pash, po. Këti pash sot, se më jetë përshamu kërë i kemi realizu intervistat të me zonat bashkë në ato projektet, ka qenë edhe pse tjetër mua be, tjetër natyrë koncepti, po ma e qetë. Sot e njofta pak ndoshta Adelinën ma të qërë e kujtis, njeri se cili ka një karakter, një personalitet. Natyrisht e kom edhe atë pjesën e qetë, për shembull, po në gjana tjera. Për shembull, intervistat, se këtu nuk kam qysh me tregu temperamentin, a kupton? Edhe, ma kujtis, po, bol. temperamenti jem shfaqet në momente kur me të vërtet, po. Për shembull, e ki një situatë që të nervozon diçka. Se cili njeri, du me thonë, ndryshe reagon. Po. Du me thonë, dikush së reagon fare. Për shembull, mu që kam ku më gjallë temperamenti, ose ku nervozona, ku nëse, për shembull, të padrejtësit, ose të njerëzit që tregohen që është shumë si me thonë, gjithë që kanë regull, anë fakt, të një që nuk është qashto. E kjo mu, do me thonë, që t'ja shtaktit, ose për shambull, në shumë raste. Po e zonë, më ka ndohë qoftë edhe në përmledhje të primve, në për shkolla, ku në shtanë në për koridore, këtë diçka tjetër kemi diskutu, po kur mledhemi në përmledhe, as kush se hap gojnë, ose s'fletë, ose në gjithë qka mi, unë ato situata nuk muj absolutisht mi
Hes nuk poj mi duru. Ka hum shoqni. Sepse mendoj Adelina pikërisht njerëz tafër, po mendoj shoqni që veç pikërisht për këtyre gjërave që janë natyrë kaq realiste dhe thu mendimin tënd, duket ashtu më njëherë. Fatmirësisht, fatmirësisht, se është shumë fat me pas një shoqni të mirë, që se cilës ja kemi pranu karakterët ashtu që që janë, edhe ti kur e njeh një shoqe me vitet tona, edhe nëse ndonjëherë ngrit zonin ose del temperamenti, kur nuk hezitojmë të thojmë njëna tjetër s'm fal, se ka një moment dobësie jeme, e imja, ose e ka kuptuar situatën. Kjo është e mirë a shoqënisë. Mirë po, mu qka s'pëm pëlqen kështu në përgjithsi, se njerëzit me qenë krejtë qetë, nuk mujnë me po... Shqyrë që jenë atë ndryshëm, po? Po, sikur në gjyrat e ylberit, që jemi të ndryshëm, pra ndaj edhe e bën botën ma të bukur, se jemi të ndryshëm, po se cili është unik në vetën e vetë. Edhe nuk më pëlqen që për se cili në satë, ma, se zban, se më s'pët hak mirët, leje, nuk ka problem. Do me thonë, pra ty nuk po të lenë si në qenje njërzore, me konvetja. Me konvetja, nuk po thonë, më nëmi te i kalu limitet. Po me shprej mendimin, me qenë pak, me qenë vetja bre, se të ke fundit me ato të metat e të mirat, për që ata dhe je unik. Edhe shumë më pëlqen njerëzit që janë original. Do me thonë që jënë që ashtu qësh janë. Se një njeri që rrinë tanë kohën të urujt, pri se cilit, pri se kjo kështu, pri se, do me thonë, atëre, kush jemi na? Na po i përshtatëm, e na si jemi perfekt. E që ajo që si jemi perfekt, e bën ma të bukur. Të bukur këtë fjallë, Adelin, për zë si kejt. Kur mundet me po Adelinin me super energji, që veç nuk din më ndalë, do me thonë. Me super energji, o, vishmarë një ditë në shpete, onë, shësa energji ke jam. Para me ndo... Energji ke jam në shpete. Pa në bashkëshorti, tash. Për shemblë, energji ke, tash të kjo fjallë, kur mujna me po energjike, është, për shembull, kur dalim shoqni, se kam shumë humor. Masnej, më shpi, për shembull, ma shef energjin, kur filloj me përgadit, me shtru, se dhe ajo është një kërë energjie, jo me shpejt shumë. Me bu të kush me më shku si ka dalë, diçka edhe pse dhe ajë... A, vash, do më thonë nuk është Adelina hec. Ja, s'moj mi du, po nuk është e drejt me thonë une, për shembull, qka koka e ka dalshme? Mu nështë ta më pengon, se jam ma e shpet, kom qëtë gjonat miratu ma shpet, por që se cilin njeri është, do me thonë, indryshëm për tjetrit. Ma ndej pun po ashtu, për shembul, kur të marrë diqka me kry, nuk është që filloj ka dal, pusha jo, kom qëtë me njëher me kry, nështë ta së është mirë, nështë ta duhet pak me... Që është mi dhonë ka pak hapsi vetës, po jam tipi që ashtu, dhe më thonë, zotim ka falë shtu. A të të nëherë bashkëshorti, bëllë folë, Adelin, se... Ta shkjo, po, adhe qëka është e mira të martesa dhe kur të martosh me dikend, që ki shumë të përbashta, po që edhe s'ki. Qëka dhe me thonë kjo? Për shembull, unë jam ma energjike, ma foli, ma jam ma zhurmagjike, Bardhyli është ma i qetë. Po nuk dhe me thonë që i bën pun të ka dalë. Po aj e ka mënyrën tjetër. Po që ka rrit të onë, për shembull, shumë gjana i ka marra i prej meje, e shumë gjana unë i ku marrë prej ti. E kemi bo një farë miksi, se kemi edhe mos pajtime, për shembull, këtë kom tjetër pikpamja, e ka tjetër pikpamje, shtyhemi, jës është kështu, jë pashtu. Po gjithmonë, e rëndësishme është mja respektu edhe tjetrit, ani që nuk bajtosh, ani që kemi ndime ndryshme. Se dhe martesa është një farloj, si me thonë, bashkëpunimi, kompromisi, e pëndë bukur, se dhe ashtu vishë një farë vije, drejt, kështu mja bo qefin tjetët jo, unë s'kom që mja bo qefin, absolutisht, edhe në që fse e pysë mendimi për një veshe, ose për një diqka, i thëmë, sa do që ty nuk të pëlqen, shumë bre kom që me ma thonë të vërtetën, se hisi kom qef njerë që ma bojnë rafsh, thjesht nuk e du, jem qasi natyre. Kom të meta sa dush, nuk jam njeri perfekt. Pa të kejt kemi të meta, po momentin kur veç arrit me t'njof një persona ashtu që shje të pranon, edhe është shumë e kuptushme. Ashtë e vërtet, me pranu një një tjetër në sama real që ashtu që shje. A me ndonë Adelin që më përgjësi të rejnët në Kosovë, jënë duka arru me enjoy the moment, që thojnë, me shiu momentin, të menu shumë për, jo në vëqë për të ardhmen, për të menu ndështë edhe për detaje, për sene që vëqë,
shkaktojnë lodhje dhe energji të keqe tek vetja, po po harrojnë me e shiu momentin. A bën qysh kjo është qysh me thonë, kanë faj dhe s'kan faj. Po thu? Për shumë arsye. Për arsye jeta qysh na ka ardhur, për shembull tu fillu prej rrjeteve sociale. Mu që ka përmundon shumë, pavarësisht që rrjetet sociale, për shembull që edhe të na artistat, ose jo vishë artistat, për gjithësi, marketingu, tana gjanat po bëhen përmes Instagramit të Facebookut. Ok, mirë po, kur po të kalohen shumë, edhe para, kur të rritë, për shembull, hala pa e ditë se qëfar profesioni kanë zgjedhë, dhe më thonë, po kretë jetën, që shme thonë, ma mirë, çdo gjë që shohin në Instagram, mendojnë që ajo është krejt reale. Ajo është një farë mundimi, për shkak se gjithmonë e lypin perfekcionin, lypin pse ai ka bu kështu, pavarësisht a kiti mundësi financiare ajo, si vajzat si djemë, po vajzat nështë ta pak ma shumë, pra mundohen me bo jetën e dikujt, që nështë ai ka punu me vite tona, ose ajo, kurse ti e alo e re. Pra, ndikimi rrjeteve sociale është kogja i madh edhe jo në aspektin pozitiv. I ka anë të mira, na e dim. Tash ndryshe është që na në këtë mosh dim e menagju, po të rrit nuk dim e menagju. E para, e dyta, a bo pak një varjete robotike, një varjete dinamike, na kemi ditë që kjo jetë ka më ardhë, se jemi të shku pak edhe drejt shteteve evropiane që nështa pak ma herët se na këto përvoja e kanë kalu, por zdo të më haru familja, zdo të më haru hapsirat e gjelbrimi, zdo të më haru librat, nuk do të më haru se shpesher dhe telefoni po na hupe dhe muhabetin, zdo të më hupe njerëzi lëku, që shumë, shumë më rëndësi, që besa më mledhë ma shumë, sikur për para, dhe më thonë, sa gatimet, sa kafja, sa qaj është bo... I një knaqë me pak. Dhe më thonë, ka qenë ma ndryshe. Këta, edhe për qikat mija e vuj, për shemblë që jënë të jetu në një bot tjetër që me gjitha te duhet pak mu për shtatë, ma ndje edhe për duhet një kujdes pak maj madhë për to, sepse jënë shumë veti që për duhet mi pas kujdes. Me gjitha te... Tu rritë pëse edhe ata pjekën e kuptojnë qëka është ma e mira, qëka është ma e duhuna. I kam veç edhe dy pytje për fond, para se me kalu tek rubrika në tingoj. Po më interesën me dit një moment që ka qenë këthes njëtën tonë, që ka ndryshu qoftë për të mirë, qoftë për të keqë, ose profesionalisht, ose edhe privatisht njëtën tonë, një moment që veç ka marë kaj tjetër gjithë shka, ka ndryshu në përgjësin do shta jeta jote, veç një moment. Ka disa momente, ka disa momente të mira edhe jo të mira. Fatmirësisht, edhe shqyqyr që Zotë e kalon që ti mësë me ditë me para pati të ardhëmën të anë se që atë në gjanë, së për ndryshë natërështë, kërkush nuk me ndoj që kish mujt me e perceptu, realizu ose me te kalu, e kom përshtypë me si kur Zotë i paka shumë të përgadit, si du me thonë, te ke që a kemi fjallën, nëse te na i përjetim i randë, po, por që fatë mirësisht, gjithë shka ka përfundu mirë, du me thonë, ka qenë kogja një këthes që fare s'kom mendu për jetën tem, në atë momente. Veç kom dashtë që, du me thonë, familjarë jam me, du me thonë, me u, dhe shka me shku në regull, edhe të fmit. Vetën e kom haru fare. Mirë po, është diskutu, është stër diskutu a i përjetimi em, dhe me thënë publiku e din, por që veç në ato momente, për para kur kanë thonë edhe gjyshet tona, dhe që ka jam veç shnosh me konë, ose për shamull dhëtë me pas vullnet. Njeri pa ardhë në qatë stadë, ose pa u provu besoni që as edhe gjanat e mira nuk arrin me kuptu kërkant. Pra, veç përjetimi është qaj që shpesha neve na i hapë sytë për shumë gjana, për jetën që është shumë majë rëndësishme, që është majë rëndësishme me marë një co buk e një domate, me dalë që atjen
jo gjithmonë me nga mas restoraneve, so me shfaq veç pjesën luksoze, mës me lakmu shumë, se nuk o qashtu jeta që është njerëzit e mendojnë. Pra veç ti mu një happy, mu një i gëzushëm, i përmbushëm, që kemi familjen mirë, mas te për neve prindve, tashpi kuptoj që fëmit kur të përparojnë që ajo është pasunia ma e madhe. Ka pas mas ne i këthes të sukseset, për shumë që ma ka ndryshu jetën, mi ka hapë shumë dyrë, aty ka fillu karjera jem, e tjere, tjere. Pra, këto, këta na këto, e boj jetën ma të bukur. Edhe, okay. Edhe të mirat, edhe, edhe të qiat, gjithka që ndodhë. Hera fundit, kur ka qajt Adelina, shumë shkort. Hera fundit? Ah, tani, me humbjen e babit, kom qajt shumë, s'kom qajt, kom qajt nështë ta gjithë dit. Sa herë vi këtu, ose kur kaloj ka avarezat, gjithmonë më pik një lot, po në i herë nuk është, s'po di që shme spjegu këtë ndjenjë. Kur shkon, kur kalojnë do vjet, dhe pse babi ka hy për vitin e tretë faktikisht, nëse me 26 mars i ka bo 2 vjet, që ka ndru jetë, jo mundu gjithmonë me kujtu dhe mu shfaq ato pjesë që kemi bo shumë humor, që kemi kesh. E shpesher ndodhë gjithmonë kur jam me të vozit në kërë, edhe qaj edhe qeshi. Dhe thonë, s'po thëmë nështë ta mrena javë, s'po mrena dy javë, ose varsisht edhe qka sha, se për shemë me babin tem nështë ta shpesher një Facebook me qelë, ose shë një video, ose shë, është pak ma ndryshe, ose fotografit i kom qef shumë i shpallos, shumë shpesh, fotografit e vjetra. Bashkë me mu edhe me Adelinën, ka ardhë edhe Vullneti. Vullneti është një atësi me të pasë edhe me narë këtu, zemrat me naknaqë me zonin tënë Manitës. Falem dhe shumë për ftesën që më ka e punësin, më ardhë dhe me kënu në mision tonën, edhe me një mësafire që është ikon e shqiptarëve. Falem dhe e shqiptarëve. Okay, super. E nuk përna të rëgën njëherë se qka ki përgjith me naknu, dhe i sa të bojna një po, surprizë dhe pak. Adelin, shumë herët i ki botës së muzikës e mbanmend, a ke qenë ajo vajza që edhe si fëmi, si e vogël, ke dalë para shpis, para familjarëve dhe me një ndoshta lodër që ki improvizu si mikrofon, ke knu apo... Zakonisht, kur si kur e para ndjenë se qka do të bonë kur të rritën, unë e kom edhe disa gjirime, fatkesisht disa dhe më kanë, në kohën e luftës më kanë hupë, po një më ka shpëtu, dikon moshën 3 vjeqare, 4 nështëta, ku jam e veshne, dhe me thonë, si e rritu nështëto, edhe me një mikrofon, a i ka qenë mikrofonin një kamerës së lidhen edhe të knu. Gjithmon të ly me buskuqa, gjithmon e këm paramendu vetën në skenë, gjithmon ka pëlqy muzika. Edhe ma ndej, fatmirësisht, mu hapën rrugët, shkollimi, paracitjet, festivalet, kompozitort, përkraja prindve, edhe mu realizu dëshira. Projekti fundit, Adelin, cile mbetet, di për e të fundit që kemi pas bashkë një intervjis, ka qenë me 4 këngë Shqipe nga zonat. Po, ato e kemi me ansambli në zonat, dhe më thonë si ansambl, kurse tash veç e kom përfundu pëthuj se kangën që do t'ja dedikoj babitin, pësoj do t'jet një kangë jashtë së gënështë e bukur, veç po presim tash edhe realizimin. Do të drejt finalizimit është? Po. Po presim tash edhe naturisht edhe klipi. Naturisht të dedikimet jom pak ma të fështira dhe më thonë drejten... Ka një vjetë pësull që jom të marrë me këtë kangë, po nuk kom dasht veç me shfaqë, dheri sa... Nështë apëse është pak ma e ndjeshme, është dedikim, po që i jërë edhe kësa i fundi dhe besoj që ka më pëlqy shumë. Pra fërsisht, kur mundet? Pra fërsisht, të dim? Na po mundohemi, unë po mundohen atë të pak të nderi me 15 qëshorë veç me dalë, me klip me gjitha, ta është, dhe me thonë, se jënë ka njerë do gjana teknike, që ta pa mundsojnë.
edhe kështu që po besoj që din atë ku ka me dal, edhe mandej pas asaj kanë me pasu përsëri projekte do singla tjera, pse jo mandej edhe me koronzu dhe me një koncert. Ok, kismet. Super, na me zi po prisim edhe këtë këngën. Kismet, që, kismet. Është dedikim, po edhe që i lidh krejt shqiptarëve. Besoj, pse i kom kushtu rëndësi përveç dedikimit që i kushtoj koj prindit, edhe për gjitha ata që dhe thonë, nuk i kanë babat në këtë botë, edhe pse jo shumë janë kushtu kangë për nanën, po për baba ma pak, edhe pse jo në shtadhe mu bo një loj himni. Ok, na me zi po e prejse, Madilin, projektin, po më intereson, hajtë kërëmi tek projektet, projektit ma i rëndësishëm edhe ma i veçantë. Po, të artistit, të këngëtarët, në përgjithësi, çdo punë që e bojmë për neve është shumë unik, shumë i rëndësishëm. Edhe shpeshherë nështë kemi probleme edhe lindase, na do këtë sikur, me thonë, kështu, po i ndajmë ose po i veqojmë, po nështë ta kisha mujt me thonë, për shambull, kur më janë hapë, për shambull, dyrët e karierës, ose koncertet tona, po e zonë, në vitin 2001-2002, ka fillu, dhe më thonë, kanë qenë ato dyrët e suksesit që në hapë për mu, edhe që mandej ka qenë një sukses që i pa ndalën. Pastaj albumet, tri albumet e mija, mandej koncertet e shumëta, festivalet që besa që... Ani hajt një festival, jem pra? Po përshamull, shumë i veçant, që zen, do me thonë, këshu tamam një vend veçant është shofesti kërë kom fitu vendin e parë, se me të vërtet, ato am duhet me potencu, që ka që një kong, një masterpiece, po themi, shumë, një kryeve për e Alfred Kacinari, që mandej s'ka pas të ndalën. Okay. Mastej, plot ka plot. Pas, se për një me është shumë vështirë. Gogja gjatë, u bën shumë vite edhe, normal që vështirë edhe me ndonë. Që besoj to kanë me mbetë gjithmonë kështu si kongë matë veçanta, kongë ato filet e parë. E parë, po themi. Po çdo projekt është unik edhe e zanë vendin e vetë në zemra tona. Pa titër, e naj projekt që kështë dash këtë me fshipi arkivës, a kia jo? Këtu po. Jo, që të regoj që është puna. Jo që kësha dash me fshi, po kur hynë YouTube shamë, mi pa të gjirime të asaj kohë. Që për atë kohë kanë qenë super. Super, se, po. Sim bas kohës, sim bas... Po qa që më doken shumë, më vjen me kesh, hisonin, asë nuk mëj me ngu vetën, asë nuk mëj me pa vetën. Po kjo nuk do të vishtena në Kosovë, në thonë, na, po e zonë, se pa ta hymi pa mas nej, se da din të bohën si vezveze, mi pa edhe artistat për shambull, pa e zonë, yjet e Hollywoodit ose këngëtarët, ndërvite që shkanë qenë, me thonë, qasë ndryshimi drastik që, dhe me thonë, se për atë ko, pa e zonë, është në bajt një loj frizurës, po, dhe një stil tjetër, ose një loj veshës, po ta shkur i shopë shambë, hisë kom qef mi pa. Unë përgjithsi nuk kom qef fort me pa vetën. Zare, jam edhe shumë kritike. Edhe është shumë normal të vetja gjithmonë gjenë diqka. Pa tjetër. Po është normal e kjo është. Gjithë. Vullnat, këtë jemi, sy e vështë të te. Ja filloj me kongën një lullë. është një kongë shumë e mirë që e di që kërëve i përqenë. Edhe Adelinës. Të me thonë për mu shumë e veçantë. Adelina më duke të ka dhe knume të një... Po, me, e kom knu për para, edhe, dhe me thonë, vetë si soliste, po mandej e kemi realizu dhe ma ensemblin bashkë. Hajde me këna cipët dëgjojmë. Një lule që më ka qele tash aman mi dis shoqe më baj ke drit një lule që më ka qele tash aman mi dis shoqe më baj ke drit bukurin më ke me nase zemrën ti
burin më keme nase zemrën time ke zame edin vaj se qash maraku Ahman ti hala se ke provu Adin vaj se qash maraku Ahman ti hala se ke provu Ti se qa thujnë halku Kishim dhe kishim haru Me diti se qa thujnë halku Lumzani. Yeah. Shumë suksese për të rojnë aty, dhe një djali ri, premton shumë, puna shumë, besoj ju andrave tua, edhe gjithmonë kime pas sukses. Hajde me kongën e dytë, Fëllnat. Edhe po vazhdojna me kongën e dytë, është një kongë vjetër, që është në banka shkollore, që e di që shumë mica din shqiptarve. Në banka shkollore, moj mike, dy zemra u teshtën dikur, as vet nuk e di si më ike, zemrës ja vura një gur. Në banka shkollore, moj mike, dy zemra u teshtën dikur, as vet nuk e di si më ike, zemrës ja vura një kur. Unë tam në erësire, jetën darje ka, thonë se zemrës lam të mire, zemrës nuk i tham. Dashuria e par nuk harrohet, dë gjoje këtë këngë që të rëndit. As mali me mal nuk bashkohet, por njerëzit takohen një dit. Unë tam në erësire, jetën darje ka, thonë se zemrës lam të mire, zemrës nuk i tha. Bravo! Adeline, hajde! Me këqyshë ra u hoa, hajde të shojmë, hajde, se timi Mashalla na koftë. Ha, më ndesh me vendosha unë të marrë, edhe të njësja më shme... Në pak ta ta kthej qëtu. Me i ratu pak. Qështot. Adeline, të rëgove pak në fillem për kuzhinën, hajtë ushimin që veç din mas mire me përgadit. Qështot që puna vetë një cilin ma mire, cilin ma pak e... Na i herë bashkë ato që din mas mirë, ti s'del në herë mirë. Këtë është disponimin që shëkin kuzhinë. Bashkë. Pitët i bëjë shumë të mira. Pasulli, s'ka na i farë filozofie, po e ka dhe ajë një farë filozofie. Qyshe lane, qyshe zinë, po sot kam pasulli, kam shti. Krejtë këto që ka janë tradicionale, me spesat mbushën, me tonat. Ta është po thëmë... E vajzat, a... Qesin shumë nozë kështu qesin, në ushqim, apo? Po, se janë në atë fazën ku nuk është që i pidojnë këto tradicionale, përveç orizit që e bëj me, me spanaq mirë thash, specave të mbushën edhe pasulin pak si me zërë ma hajnë, po s'po kom qef dyqysh me hek prej lisë, se shumë sene tira mi kanë hekë, po është pak problem. Fëmijë, zakonisht e kanë i moshë, dojnë ma shumë këto fast foodin e
pastat e këto. E tani atë fast foodin nëjëherë ja lejojmë, shpesh herë si ja lejojmë. E kështu me rapo, po mundohemi sa më shumë me... Bardhyllat limon në punë të shtëpisë, në kuzhinë, e përgatit ajo? Bardhylli, nështë amoj me thonë që është maj mirë se unë në kuzhinë. Ai përgatit edhe ai pi tradicionaleve e derit e modernet. Okay. Me thonë të ka jetu dhe vetë një 20 vjetë, ka majtë plus edhe restoran, kështu që në kuzhinë është shumë i mirë. Bile është shumë tërbjeli, që thonë, kështu është shumë. Edhe të këto salatat, kombinime, se që i bën sosa, i bën... Ati janë kritika në ajushim që veç e ke përgatit për shumë? Jo, me të ndrejtën jo. Nuk është pri... Jo, seriosisht, nuk është pri burave që... Hajde, qëtë t'i këshyre mjerë? Jo, e këtheba këta. Se vishë t'asho edhe një herë që shtot. Okej, super. Unë duke që okej. Nështë ta mishën me largu pak? Nuk është fort burë që i bën naze për zotina. Sa do që shumë, do me thonë, merë vesh në ushqim. Kur s'ta bën bajat, se ka në herë që dhe njeve në herë në dështën diçka në kuzhinë, s'na delë qysh, po është se normal. Më dimon shumë, në herë kur jam unë e ma angazhuma, gjithë më në përgadi drekën. Që besa në herë, për shembull, ka pas raste dhe kur të dytë kemi qenë të angazhumë, për ne vetë në dhajve, ma nuk o problem, o bojmë nëj spec, ose nëj gjiz, ose nëj domate, ose, apo kuptan, gjithë nëj është punat e fmit, po nëj pas shpejta, diçka që qështot, me rëndësi, ja, dalim për mrekulli, kjo e rëndësishme, po kuzhinën për një me duhet me dasht, për me dalë dhe senet mira, mës me pritu me, tani dikush ka ma shumë talent, dikush ma pak, ajo është, është normal. Si vajza vetme në familje, me sartonit edhe vlahët i tërbimet, apo? Po, po, bërëm, pa jetën në Amerikë në Boston. Po, trenoj se po i bjen pak punë të shpisa, ma e vogër përshet. Sa do që si vajzë, dhe më thonë, të na dëshirat mu kanë plëcue, më kanë këshyrë që shtojnë, si që do prendë, më thonë, se cilin fëmi, po, kur janë qikat që janë visë njët vetme, i kushtojnë pak ma shumë. Po në aspektin e punëve shtëpisë, në ana do të thonë kursum ka lënë jashtë tyne, ka dashur më mësu qysh prej. Pra edhe kom fshi, edhe kom pastru, edhe kom bo dreka, mu i me thonë bilen klasë 8 dhe pite kom qitë. Në shtave kom dashtë, më ka pëlqy se shpesherin edhe do fazat e fmit që nuk është që mund është mishti dhe me zarë, po më kam pëlqy edhe thjesht është mirë se thjesht pavarësosh, i mësën dë gjana, ja letën vetës jetën kur të bosh nani, do më thonë veç i din gjanat, ajo nuk është diqka wow, që me thonë, së të femën, besoj du të me qenë, me i ditë pak të në qëto, u, ma ndej... Raportin me Martonin edhe me burimin? E, raportin, raportin me të dy vlazit e komi, natyrisht, me se cilin e kom ndryshe, Martoni ka qenë ma i vogël, me burimin i kemi 20 mujë ndërmjet, do më thonë, pak ma shumë kemi muhabet e tjera, po që më përgjësi raportin e kena shumë të mirë. Kom marru të ja u palu teshat në dhomën e të nëse këta dy djemë. E une gjithmonë kom pas qef këshu pak edhe në vimja o majtë. Po, po kur e nëzirë ke një parë farmerka, jo mi qelë këshu mi shpalu palën e me nëzirë me gra. Po kur të ngrej, dhe me thënë gjysa tesha fe në toke, unë nërvozësha shumë. Ose, për shemë, edhe kena pas një ko e din tënë, kur kemi pas jambulia. Jambulia, dhe me thonë, një në konë qebet shumë trasha, që besa i kam pas ato, që me thonë ato fjetë mi majtë, thik të nalte. Edhe kur i regulloj shaune, ju më sull aty. O më sull aty, më sull tu, më sull aty. O konë ajo, në qatë ku, kur edhe këto, që shu thonë të ne fjeve të pijet, ja i kreshë me krahën, ja këto jambulinat, i shkon shimë mirë, me në nejë, po, o konë, do me thonë, se tash nuk është që ju kushtojnë, mu i me thonë një në konë pak do budalakina. Budalakina po thëmë jo, se nështë ta më sëpët t'ingëllon keq, po në akon do sene vizveze, do se cila ku i ka ato që shtojnë të lezeqme në konë. Të lezeqme në konë, se përna mishi përna kalët në ikonë. A dini bashkë përbjen në mërët... Kekin e mishë dhe bojnë burat ma shumë. A ke të ndu në erë? A ke të ndu në erë me përnu si kuzhinjere? A kom të ndu si kuzhinjere? Puna jote parë cilak... Puna jote parë amë? Jo, puna jeme parë u konë si profesoreshe së lëkëndimit.
dhe më thonë, dikun moshën 22 vjeqare. Është tërku, dhe më thonë, prej shkollës në Ferizajqe Zadeja, që përshëndes shumë kolegët edhe kolegët e mija. Që ajo ka qenë puna e me parë, po në fakt para saj... Po, me njerë, mas një edhe punë du të me qua dhe koncertimet. Po, atjetër. Gjitha, po, që kjo ka qenë puna e me? Shtu për ndryshë, s'kom pas në i farë punë. Puna e me dytë është në shpe, do me thonë, me përgatitë. Po, pra, ajo është kogja punë. Adelin, faleminderit shumë për kohën, se na po marrim këtë ekip edhe po shijoj maksimum ushqimin nga Sarajevo Steakhouse, edhe të falenderoj për këtë super energji, pa marrë parasysh peripetive. Ato që kam kaluar. Që një 3-4 muaj, jo po muaj unë, jo s'po mund të, jo kështu, jo ashtu, jo koha, jo ken. Çështu do angazhime, po megjithatë unë për një mesë do të kënaqja shumë, se diçka shkoi edhe koha shpejt, më shtatë edhe ajri, veni, gjitha. Edhe ju uroj shumë suksese në emisionet e ju. Ky emision mundësohet nga Organizata PPSE, Sporting Kosova, RC Cola dhe Red Rain, American Grills and Outdoor dhe Sarajevo Steakhouse. Thank you.